Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Gjakov, ku një njeri ka humbur jetën pasi u therr me thik pas një konflikti. Rasti ka ndodhur më 5 maj 2026 rreth orës 2:20 në rrugën Mbretëresha Teut, ndërsa viktima Rexh Brahimaj është paraqitur fillimisht në QKMF me plagë të rënda në gjoks. Sipas stafit mjekësor, viktima kishte ende shenja jete dhe vedije, por gjatë transportimit me autoambulancë drejt spitalit rajonal Isa Grezda, gjendja e tij është përkeqësuar dhe rreth orës 3:10 ka ndruar jetë. Është bërë e ditur gjithashtu se viktima është vëllai i Egzona Muçiçit, bashkëshorte së këngëtarit Albatrit Muçiçi. Ajo ka shprehur dhimbjen e saj përmes një postimi në rrjete sociale. Ndryshe nga dëshmitarët e intervistuar, mësohet se ngjarja ka nisur si konflikt verbal, i cili ka eskaluar në përleshje fizike. Në një moment i dyshuari dyshohet se ka nxjerrë thik dhe e ka goditur viktimën në gjoks. Policia ka dalë menjëherë në vend ngjarje dhe ka ndërmarrë veprimet hetimore, ndërsa janë intervistuar disa dëshmitarë që kanë qenë të pranishëm në momentin e incidentit. I dyshuari Qazim Sadria tashmë është vetdorëzuar. Me udhëzim të prokurorit për krime të rënda, rasti është iniciuar si vrasje, ndërsa trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion.